Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Kryeministri Edi Rama ndodhet në Abu Dhabi të Emirateve të Bashkuara Arabe, ku është takuar me princin e kurorës Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Kreu i qeverisë thotë se në qendër të takimit me princin e kurorës është çështja e konferencës së donatorëve në Bruksel për rindërtimin pas tërmetit të 26 nëntorit. Kryeministri Rama shoqërohet nga dy ministrat, ato për rindërtimin Arben Ahmetaj dhe ajo e kulturës Elva Margariti. Sipas raportit të qeverisë shqiptare, dëmet të tërmetit shkatërimtar prollogariten në vlerën e 985 milion eurove. Në konferencën e donatorëve të 17 shkurtit që do të mbahet në Bruksel, pritet të mblidhen fonde për rindërtimin e banesave të dëmtuara. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka e sheh operacionin Forca e Ligjit si një mesazh pozitiv për drejtimin e ri në luftën kundër krimit të organizuar. Në një intervistë dhënë për televizionin Klan, ai ka folur edhe për krizën politike, duke vlerësuar si një hap të rëndësishëm uljen në tryezën e reformës zgjedhore. Ndërsa sa i takon zgjedhjeve të parakohshme, ai thotë se kjo është një çështje që u takon palëve. Për ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, ulje e të gjithë palëve politike së bashku për të diskutuar mbi reformën zgjedhore është një hap i rëndësishëm në të mirë të Shqipërisë, por edhe në drejtim të zgjidhjes së krizës politike. Është shumë e rëndësishme që kemi këtë tryezë të rrumbullakët dhe shpresojmë që të ketë rezultat pozitiv duke sjellë miratimin e një kodi zgjedhor të rishikuar që ndoshta mund të çojë në vendime të palëve politike, por edhe aktorëve kushtetues. Por a janë zgjedhjet e parakohshme zgjidhje e krizës? Në lidhje me zgjedhjet e parakohshme, ky është një vendim që ju përket atyre që e kanë kompetencë dhe që ju a jep kushtetuta. Unë mund të them që BE do të vazhdojë të bashkëpunojë me palët që të ketë një përmirësim, një situatë pozitive në vend, dhe shpresojmë që të kemi një mundësi pozitive për çeljen e negociatave. Reforma zgjedhore apo klima politike janë çështje që Shqipërisë i kërkohet t'i adresojë edhe nga Brukseli, i cili do të vendosë në pranverë mbi çeljen e negociatave. Ambasadori Soreka e sheh favorizuese për Shqipërinë metodologjinë e re të zgjerimit të BE-s, prezantuar në 5 shkurt. Kjo metodologji e re është hapi i duhur për Shqipërinë, pasi ju përgjigjet kërkesave të duhura për ato shtete që ishin hezituese për t'i dhënë dritën jeshile Shqipërisë. Metodologjia e favorizon Shqipërinë edhe pas çeljes së negociatave, sepse disa objektiva si reforma në drejtësi e kanë bërë Shqipërinë të ecë përpara në këtë fushë, ndërkohë që shtetet të tjera në këtë proces s'e kanë kryer ende. Një tjetër çështje e rëndësishme për Brukselin është lufta kundër krimit të organizuar. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë vlerëson ndjekjen e paras dhe konfiskimin e aseteve si goditjen më efikase kundër grupeve kriminale. Ambasadori Soreka zgjodhi një apartament të sekuestruar dhe të kthyer në qendër artizanale, në të cilën punojnë për një viti 8 gra të dhunuara. Për të thënë se kthimi i aseteve të krimit në shërbim të komunitetit është një mesazh i madh për Brukselin, për drejtimin e ri që ka marrë lufta kundër krimit. Ky apartament i vogël në Sarand është një hapësirë që tregon qartë vullnetin politik të qeverisë vendore, të qeverisjes lokale, të gjithëve bashkë në luftën kundër krimit të organizuar, një përparësi kyçe për Shqipërinë dhe integrimin e saj në Bashkimin Evropian pas çeljes së negociatave. Në këto pak javë para se të merret ai vendim, nga kjo hapësirë e vogël po përçohet një mesazh i madh, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe përtej saj. Ky drejtim i ri kundër krimit të organizuar është për të ardhmen e Shqipërisë. Ambasadori Soreka shton se për Bashkimin Evropian ka rëndësi zbatimi i paketës anti-KÇK në përputhje me shtetin e së drejtës, pa shkelur të drejtat e njeriut për personat që vijnë në shënjestër dhe që e gjitha të bëhet në drejtimin e spakut. Vjojnë në të gjithë vendin kontrollet e policisë dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të cilat janë fokusuar tek verifikimi personave me precedent kriminal, dokumentacioni i makinave luksoze, si dhe posedimi dhe transporti lëndëve narkotike. Grupet e lëvizshme janë pozicionuar në akset kryesore nacionale, por edhe zona që frekuentohen nga elementet kriminal. Një ditë më parë, operacioni Forca e Ligjit u ka sekuestruar automjetet e blinduara Sajmir Taulaut, Durim Bamit dhe Dashamir Gjokës, të dënuar për vepra të ndryshme penale. Sipas OFL-s, ata nuk mundën të justifikojnë blerjen e këtyre makinave. Partia Demokratike ka kërkuar kryeministrit Edi Rama që të zgjidhë krizën politike, duke pranuar ripërsëritjen e zgjedhjeve vendore dhe atyre të parakohshme. Demokratët e vlerësojnë qëndrimin e Këshillit të Evropës për zgjedhjet e 30 qershorit
si një tjetër fakt për domosdoshmërinë e ripërsëritjes së tyre, por dhe për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Sekretari i përgjithshëm i Selis Blu i ka kërkuar kryeministrit të fokusohet tek zgjidhja e krizës në vend, përpara se të harxojë kohë sipas tij me krizën ukrainase. Në emër të Partisë Demokratike, përshëndes qëndrimin e Këshillit të Europës në mbrojtje të lirisë së votës. Edi Rama nuk mund të sillet si struci dhe të bëjë sikur kriza në Shqipëri nuk ekziston. Në vend që të harxoj kohë, duke bërë sikur po zgjidh krizën në Ukrainë, apo se ka në dorë fatin e Europës, Edi Rama është përgjegjës për zgjidh krizën e rënd politike në vendin e tij. Për demokratët, mungesa e zgjedhjeve të lira është baza e krizës politike dhe zvarritja e gjetjes së zgjidhjes nga kryeministri është zgjatja e agonisë së vetë Ramës. Një anketë e realizuar nga Konfindustria nxjerr në pas se shumica e bizneseve kanë kosto të larta të prodhimit të madrave, kjo për shkak të çmimit të lartë të karburanteve dhe energjisë elektrike. Për pjesën më të madhe të bizneseve që punojnë në Shqipëri, shqetësimi më i madh për kostot e produkteve të tyre është çmimi i karburanteve dhe energjisë elektrike. Në anketën e realizuar nga Konfindustria, rezulton se 78% e sipërmarrjeve që kanë plotësuar pyetësorin renditin si arsyen kryesore këto çmime, të cilat ndikojnë në produktivitetin e tyre dhe konkurrencën me tregjet rajonale. Gjergj Buxhuku, administratori i Konfindustrias, thotë se pesha e këtyre faktorëve është rritur po të krahasohet me anketën e bërë një vit më parë. Ndër këto, pjesa e industrisë, pra pjesa e sektorit prodhues, ishte edhe më lartë, ishte 94%, të cilët e vlerësoshin çmimin e lartë të energjisë elektrike dhe të karburanteve si problematikat kryesore. Një tjetër problem që është vërejtur në anketë janë dhe politikat tregtare të padrejta. Gjergj Buxhuku sqaron se ndërmarrjet kanë paraqitur si shqetësim politika dumping, që bëjnë vendet rajonale në fushën e sektorëve prodhues, duke i subvencionuar bizneset dhe rrjedhimisht duke ulur kostot e produkteve të tyre. Dhe po shqetësim mbetet konkurenca e padrejtë nga tregu informal. Sipas vlerësimit, ishte konkurenca tipi dumping që vjen si pasojë të tregtisë së pandershme që zhvillohet nga vendet konkurrente tona në tregti, dhe kategoria e dytë ishte nga bizneset të cilat nuk kanë si qëllim primar parsor biznesin, por kanë si qëllim parsor pastrimin e parave. Sipas anketës, niveli i lartë i çmimit të energjisë, karburanteve dhe disa taksave ulin fuqinë konkurruese të Shqipërisë në rajon dhe largojnë investitorët potencial. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Kancelaria gjermane Angela Merkel i ka dërguar një ftesë kryeministrit të ri të Kosovës Albin Kurtit për t'u takuar në Berlin. Në letrën ku e uron edhe përmarrjen e detyrës së re, Merkel i rendit sfidat e Kosovës për forcimin e perspektivës europiane. Kancelaria gjermane Angela Merkel fton kryeministrin e ri të Kosovës Albin Kurti të vizitojë Berlinin. Ftesën ja bëri përmes një mesazhi urimi për marrjen e detyrës publikuar në faqen online të zyrës së saj, ku i rendit Kurtit sfidat e vështira për forcimin e perspektivës europiane të Kosovës. Qeverisë tuaj i qëndrojnë përpara detyra të rëndësishme dhe të vështira, ku bëjnë pjesë ngritja dhe konsolidimi i shtetit të së drejtës, lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, përmirësimi i gjendjes ekonomike dhe në veçanti dialogu për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Merkel shpreh po ashtu mbështetjen e Gjermanisë për qeverinë e re të Kosovës në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian. Se kur do ta vizitojë Kurti Berlinin, kjo mbetet për t'u përcaktuar nga kabinetet e të dyja palëve, por vizitën e parë jashtë vendit si kryeministër i Kosovës, Kurti ka vendosur ta bëjë në Shqipëri, siç ja premtoi në takimin e kësaj jave ambasadorit të Shqipërisë në Kosovë Qemal Minxhozi. Sipas mediave serbe, ftesë për të vizituar Berlinin muajin e ardhshëm, Merkel i ka dërguar edhe presidentit serb Aleksandar Vučić, ku sipas mediave serbe pritet i prezantojë edhe planin gjerman për Kosovën. Në Antarktidë është shënuar një rekord i ri temperaturash larta. Këtë javë termometri ka arritur në 18.3 gradë Celsius. Shkencëtarët japin alarmin se nëse ky fenomen
do të zgjas niveli i deteve pritet që të rritet deri në 3 metra. Nga Antarktida vinë sinjale alarmante për ngrojen globale. Sipas shkencëtarëve, këtë javë termometri në kontinentin e akull të polit të jugut shënoi temperaturën më të lartë regjistruar ndonjëherë, 18.3 gradë Celsius. Nuk është një shifër normale dhe nuk ka as lidhje me periudhën e verës në Antarktidë. Kjo thyen rekordin e mëparshëm prej 17.5 gradë Celsius, të shënuar në 2015. Shtimi me 0.8 gradi rekordit të temperaturës së lartë për këtë kontinent ngresh shqetësimin e shkrirjes me ritme të shpejta të akujve. Me këto ritme, kontinenti nuk do të jetë më krejtësisht i bardhë kur të shihet nga sateliti, por me copëza të mëdha akulli që të kurren nga viti në vit. Kjo sipas shkencëtarëve do ta ngrejë nivelin e detit me 3 metra brenda pak shekujve, duke përmbytur shumë metropole të botës si New Yorku, San Francisco, Tokyo e shumë qytete të tjerë bregdetar. I njëjti fenomen ndodh edhe në polin e veriut, ku masivi i akullit po zvoglohet dhe në korrikun e vitit kaluar u shënua një rekord temperature prej 21 gradësh. Dhe tani do të flasim për shumat që përfituan 10 prezantuesit e festivalit të Sanremos, mes të cilëve ishte edhe prezantuesi e televizionit Klan Alketa Vesiu. 25.000 euro për një natë. Kaq thuhet nga mediat italiane që ka fituar Alketa Vesiu, prezantuesja shqiptare që mori pjesë si një ndër 10 prezantuesit e Sanremo 2020. Buonasera Italia, buonasera. Ma che onore. Sigurisht një shumë të jetë e madhe, por që për vetë Alketën, nisur dhe nga monologu i saj, nuk ishte shumë i rëndësishëm sa ishte vetë fakti që ajo ja arriti të gjithë shkallët e karrierës, duke bërë prezantuese në këtë event të madh të këngës italiane. Sono qua stasera nel punto più alto della mia felicità professionale, grazie a voi. Nga 25.000 euro janë shpërblyer edhe prezantuesit e tjera, që performuan në net të ndryshme të Sanremos. Por diferencën e ka bërë bukurosha Gjorgjina Rodriguez, e cila ishte përkrah Alketës në natën e tretë. No, Gjorgji, ma non è possibile. Ajo është paguar plot 140.000 euro, edhe pse u pa që mezi fliste, dhe her pas here duhej ndihma e Amadeus që ajo të mbyllte fjalinë. Por kushti i vënë nga organizatorët, pra prania e bashkëshortit të saj Ronaldos në sallën e teatrit Ariston, kishte me sa duket më shumë vlerë. Che sta facendo? Che stai facendo? Plot 300.000 euro mori aktori i njohur Roberto Benigni për performancën e tij gjatë natës së tretë të Sanremos. L'amore un po', diciamo la verità. Nga 250.000 euro janë shpërblyer 2 bashkëprezantuesit, Tiziano Ferro dhe Fiorello. Por kurorën e shpërblimit e ka vetë prezantuesi kryesor Amadeus, i cili është paguar rreth 600.000 euro. Shumë e madhe kjo, por që sipas organizatorëve të rajit konsiderohet si një investim i mirë, pasi me një show të mirë mund të fitohet gjithashtu mirë. Dhe kështu ka ndodhur. Pasi edhe pse shpenzimet për festivalin i kanë kushtuar rajit diku tek 18 milion euro, mendohet që të ardhurat totalet jenë afro 30 milion euro, pra me një fitim më shumë se 10 milion euro. Kjo pasi një spot publicitar 30 sekonda në mes të festivalit kapi shifrën deri në 400.000 euro. Vetëm gjatë natës së mbrëmshme, audienca e festivalit ishte diku 53%, apo më shumë se 9 milion teleshikues, duke shënuar rekord të ri. Por, kur flasim për shifra të larta audience, çmime reklamash, shpërblimesh apo shpenzimesh, gjithçka është e përligjur, sepse Sanremo mbetet Sanremo. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të kemi një tjetër ritakim në orën 15:30.